Së shpeti do të ngrihet akt akuz ndaj të dyshuarve për masakrën e Dubravës. Këtë e konfirmoi për RTK-n prokurori i prokurorisë speciale, Ilir Morina. Ai tha se hetimet për këtë masakrë tashmë kanë përfunduar. Kemi arrestuar një të dyshuar për masakrën e Dubravës. Hetimet janë duke zhvilluar që një kote gjatë. Ne veç kemi përfunduar hetimet në këtë rast dhe jemi në fazën e vlerësimit të prova për mundësin brana javësh, mësë më thënë muaj, në ngritjes e një akt akuze në këtë rast. Rasti dytë është rasti Staradranës, masakrës Staradranës, ku janë vrarë 16 civil aty, edhe në atë rast kanë përfunduar hetimet, jemi në përpunimin e dosjes, në me mundësin e brenda javësh që ta ngrisim akt akuzën. Por problemet politike, si bashkëpunimi me Serbinë, janë faktorët kryesor që pengojnë hetimin e këtyre rasteve. Fatkeqësisht, ne kemi veç mundësinë e parë, mbledhjen e provave në territorin e Kosovës. Me Serbinë mungon bashkëpunimi, që fatkeqësisht është pengesë e madhe në punën tonë. Të gjithë panderit janë të arratisur dhe presupozojmë për disa dhe edhim që jetojnë në Republikën e Serbisë. Prokurori special tha se me rritjen e numrit të hetuesve është mundësuar mbledhja e fakteve dhe se po bëhet më shumë punë për zbardhjen dhe dënimin e kryerësve të krimeve të luftës.